Një ditë një sahabi i pejgamberit alayhis salatu wassalam me emrin Handhala del prej shtëpisë tij i mërzitur dhe i friksuar. Dhe rastësisht e takon Ebu Bekrin radiallahu anhu. Dhe Ebu Bekri thot, i sheh shenjat e mërzisë në fytyrën e tij, thot, çka ka ndodhur, o Handhala? Thot, o Ebu Bekr, Handhala u bë munafik. Handhala u bë hipokrit. Subhanallah. Hipokrit me konë shumë rrezik. Hipokritët në fund të xhehenemit janë, ka thënë Allahu azza wa jalla. Handhala, besimtar i mirë, po del prej shtëpisë vet, i mërzitur, i friksuar, thot, o Ebu Bekr, Handhala, që ky njeri para teja u bë munafik. Ebu Bekri thot, apo të më tregosh, o Handhala, çka ka ndodhur? Thot, o Ebu Bekr, kur po jemi me pejgamberin alayhis salatu wassalam, po na ngritet imanin në kup. Po e përjetojmë imanin sikurse me e pa xhenetin edhe xhehenemin. Po kënaqemi. Mirë, po sa po kthehemi në shtëpitë tona me gratë, me fëmijë, me çështjet e dynjas, po e harrojmë këtë. Nuk po jemi me të njëjtin nivel. Pra njëherë po jemi me iman të lartë dhe njëherë shumë dobët. Ebu Bekr radiallahu anhu thot, wallahi edhe unë këtë e kam. Kur jam me pejgamberin jam ashtu si po thot ti. Kur shkoj në shtëpinë me antarët e familjes, do psohen. E ja të shkojmë te pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe t'i tregojmë se çka po ndodh me neve. Shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i thonë, ja Rasulullah, kështu. Kur po jemi me ty, imani në maksimum, sikur me e pa xhenetin, shpërblimet e Allahut, edhe ndëshkimin xhehenemin e Allahut azza wa jalla. Ndërsa kur po kthehemi në shtëpitë tona, po do psohen. Pejgamberi alayhis salatu wassalam thot, sikur kishit qenë çdo herë me iman të lartë, ashtu sikur që jeni tek unë, do t'i shihnit me laçet në rrugë. Do t'ju kishin përshëndetur me lekët e Allahut rrugës. Po mos u shqetësoni. Sa'a wa sa'a. Një kohë kështu, një kohë kështu. Pra nuk mundesh me marrë çdo herë imanin në maksimum. Vullnetin, dëshirën për të bërë mirë çdo herë në maksimum. Po një herë kështu, një herë kështu. Mos të bie në vin e kuqe. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar xhamatli. Sfidat e jetës së përditshme, gjendja dhe situata jo e mirë rreth nesh, na bën që shpesh herë të ndjejmë zhgënjim, të ndjejmë lodhje, likështi e dobësi. Kështu që kemi nevojë çdo herë për rifreskim. Kemi nevojë për një shtytje të mirë, që ta ripërtrim imanin kohë pas kohe, ta kthejmë, ta uisim në zemrat tona dhe ta shtojmë vullnetin dhe dëshirën për të bërë punë të mira, për punë dhe vepra që na afrojnë tek Allahu xhalla xhelalu. Pejgamberi alayhis salatu wassalam në lidhje me këtë thotë, imani vjetrohet, imani, besimi vjetrohet në zemrat tuaja, ashtu siç vjetrohen teshat, ashtu siç vjetrohen rrobat, veshjet. Andaj kërkoni prej Allahut që t'ua ripërtri imanin në zemrat tuaja. Të i dëgjojmë 7 këshilla, 7 gjëra që na kanë këshilluar dietarët e Islamit, duke u mbështetur çdo herë në librin e Allahut dhe në fjalët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, që na bëjnë, nëse i zbatojmë këto 7 këshilla, na rritet imani, na forcohet imani dhe nënshtrimi ndaj Zotit ton Allahu xhalla xhelalu. Gjëja e parë, apo këshilla e parë është që të kemi kujdes, ta falim namazin në kohën e vet. Ta falim namazin në kohën e vet. Namazi në numër është i caktuar,
pra 5 herë në ditë, gjithashtu edhe koha e namazit është e caktuar. E ka një fillim dhe ka një mbarim. Ne namazin duhet ta falim brenda këtyre 2 kufive dhe më e mira është që të falet në fillim të saj. Namazi preferohet të falet në fillim të kohës. Allahu Azza wa Jall thot, me të vërtet namazi është obligim për besimtarët në kohë të caktuar. Pra kohën e ka të caktuar. Ndërsa kur është pyet pejgamberi alayhi salatu wasalam për veprën më të dashur tek Allahu, ka thënë të falet namazi në kohën e vet. Të falet namazi në kohën e vet. Kjo është pra pika e parë, këshilla e parë që na japin ulemat e Islamit, që nëse veprojmë e bëjmë siç duhet dhe të tjerat, imani ynë do të mbetet në nivel të mirë dhe të lartë me ndihmën e Allahut Azza wa Jall. Gjëja e dytë, apo këshilla e dytë është përmendja e Allahut. Përmendja e Allahut. Vikri. Përmendja e Allahut është një gjë shumë e lehtë, të nderuar vëllezër dhe motra, mirë po shumë njerëz e lënë pamash. Ndoshta që është aq lehtë, nuk I japin edhe pesh. Ndërsa tek Allahu Azza wa Jall ka pesh të madhe për kujtimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Azza wa Jall thot, me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Zemra është mbreti I gjitha organeve. Nëse zemra është në rregull, I gjithë trupi është në rregull. E çka zemrën e qetëson, e drejton për kujtimin e Allahut xhalla xhelal. Kur ndjesh I zbrazët, kur ndjesh liqt I dobët, përmend Allahun. Thuaj subhanallah, thuaj alhamdulillah, thuaj la ilaha illallah, thuaj Allahu akbar. Nuk mundon, nuk kërkon ndonjë angazhim të madh, nuk dalin djersët. A kjo ka pesh të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Dhe shumë për kujtim të Allahu xhalla xhelalu, që ka thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Thot 2 fjalë të lehta për gjuhën. Pra nuk është vështirë me I thënë. Të rënda në peshorën e Allahut Azza wa Jall. Ditën e Kiametit kur do të peshohen veprat, të mirat edhe të këqijat, këto fjalë do të peshojnë në rënd në kandarin e Allahut Azza wa Jall. Dhe shumë të dashura tek Allahu. Subhanallah. I do Allahu Azza wa Jall ato fjalë. Cilat janë? Pejgamberi alayhi salatu wasalam, të thuash Subhanallahi al-azim, Subhanallahu wa bihamdi. Sa e lehtë, as nuk merr mund, as kohë, as nuk lodhesh. Mundesh me e bë këtë vikër, edhe gjithë vikrin e Allahut Azza wa Jall, duke I bërë punët tua të përditshme. Pra, nuk ta ngushton kohën që jetë duke punuar apo që ki nevojë për ta. Gjëja e tretë është lutja e përditshme me mbështetje në Allahun xhalla xhelalu. Lutja, duaja, nuk duhet të jetë jashtë programit të përditshëm të muslimanit. Ta lutesh Allahun Azza wa Jall për problemet dhe nevojat që I ke. Mirë po, lutja, duaja, nuk është vetëm për të kërkuar. Jo kur je vetëm në zor ta lusë Allahun Azza wa Jall. Po lutja, duaja është edhe për ta ndjerë afërsinë me Zotin ta. Pra momentin që e lut Allahun Azza wa Jall, dije se je duke bërë mirë, je afër Allahut. Allahu të don, Allahu të përkrah. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, lutja është vetë adhurim, për cilën Allahu Azza wa Jall na ka krijuar. Lutja është adhurim. Edhe namazi është lutje dhe namazin e dini që është adhurimi kryesor. Allahu Azza wa Jall thot, më thirrni mua, më lutuni mua, unë ju përgjigjem juve. 4. Leximi I rregullt I Kur'anit. Allahu Azza wa Jall po na thot Kur'an, ne ta shpallim Kur'anin. Ne ty ta shpallëm Kur'anin që është shërim dhe mëshirë për besimtarët. Ne kemi nevojë për shërim, si për shpirtra, si për shpirtin, si për trupin. Kemi nevojë për mëshirën e Allahut Azza wa Jall. Allahu po na tregon ku është shërimi, ku është edhe mëshira e Allahut.
Pra në librin e Allah, lexoni Kur'anin, veproni me ta, meditoni Kur'anin se vallahi do të kënaqeni. Edhe aty e keni pra shërimin edhe mëshirën e Allahut, ashtu siç po thot Allahu xhalla xhelaluhu. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wassalam në lidhje me leximin e Kur'anit thot, lexoni Kur'anin sepse ai do të vinë ndërmjetësues për lexuesin në ditën e Kiametit. Ditën e Kiametit kur të dalësh para Allahut azza wa jall, vjen Kur'ani dhe flet për ty, të mbron ty, ndërmjetëson mes teje dhe Allahut xhalla xhelaluhu. Kur'ani thot, ky njeri, ky person, ky besimtar e ka kaluar një copë të jetës tij duke më lexuar mua, o Allah fale, o Allah mëshiroje. Në pes largohu shoqërisë që të largon nga Allahu xhalla xhelal. Largohu nga shoqëria e keqe e cila të largon nga Allahu xhalla xhelal. Shoqëria ndikon shumë. Nëse rrim ata që flasin gjithë ditën e gjithë natën për dynjan, për çështjet e dynjas, nuk do të mbetet kohë ta përmendesh Allahun dhe ahiretin. Edhe shoqënia e keqe, nëse ta përmend vetëm dynjan, është e dëmshme. Mirë po të tërheq dhe të çon të gjunohet që e hidhrojnë Allahun xhalla xhelal. Pra duhet kemi kujdes kë po e shoqërojnë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, njeriu është në fenë e shokut të tij. Andaj le të shikoj secili se kë po e shoqëron. Pra zgjidhe shokun e mirë. Në 6 thënia astaghfirullah apo o Allah më fal. Kërkim falja. Jemi njerëz. Gabojmë në natyrën e njeriut është që të gabojmë. Ndonjëherë mashtrohemi nga shejtani, ndonjëherë pa qëllim. Kështu që gjithë qysh kemi nevojë të pastrohemi nga gjunahet dhe mëkatet. Pastrimi bëhet duke kërku falje Allahu xhalla xhelal. Duke thënë astaghfirullah dhe duke u akthyer hakun aty në që i kejnë hak. Pra, nëse kejnë hak në një njeriu, nuk mjafton të thosh vesh astaghfirullah. Jo, t'ja ke marrë mallin tjetër. Shko ktheja mallin edhe pastaj kërko falje prej personit dhe prej Allahu xhalla xhelaluhu për këtë dëm që e bën, për këtë mëkat që e bën. Pra, duhet kërkojmë falje te Allahu azza wa jall për mëkatet që janë mes teje dhe Zotit dhe t'u kthejmë hakun njerëzve që u kemi hyrë hak. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, o ju njerëz, pendohuni tek Allahu dhe kërkoni falje tek ai. Pendohuni tek Allahu dhe kërkoni falje. Thoni astaghfirullah. Thot, unë kërkoj falje tek Allahu azza wa jall 100 herë në ditë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka kërku falje dhe ka bërë teube 100 herë në ditë. Agjerimi i ditës së hanë dhe ditës së ejte dhe agjerimi i përgjithshëm. Agjero për hir të Allahut. Agjerimin kur ta bësh, bëne për hir të Allahut azza wa jall. Mos e bën për dietë. Mos e bën për të humbur peshë. Bëje për hir të Allahut dhe mirësit atëherë do të vinë pastaj. Nëse e bën për hir të Allahut, kështu e kap shpërblimin e Allahut, sepse shpërblimi i agjerimit është shumë i madh. Allahu e shpërblen agjerimin pa hesab. Agjerimi e dobson egon, e dobson epshin dhe e forcon lidhjen me Allahun xhalla xhelal. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë, agjerimi është mburojë. Agjerimi të mbron nga gjunahet. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë, veprat i paraqiten Allahut ditën e hanë dhe ditën e ejte. Andaj më pëlqen mua që kur të ngrihen veprat e mia tek Allahu azza wa jall, të jem në gjendje adhurimi, të jem agjerueshëm për hir të Allahut xhalla xhelal. Brenga apo frika e dobësimit të imanit ka qenë edhe tek njerëzit më të devotshëm. Njerëzit më të mirë, njerëzit që Allahu azza wa jall i ka lavdruar në Kur'an, edhe ata e kanë pas frikën se mos piu dobësohet imani. Pra shokët e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Kështu që edhe ne duhet kemi frikë, edhe ne duhet ta kontrollojmë kohë pas kohë imanin. Të bëjmë edhe ne disa gjëra, disa vepra që na ngrisin imanin tek Allahu subhanahu wa taala.
Një ditë një sahabi pejgamberit alayhis salatu wasalam me emrin Handhala del prej shtëpisë tij i mërzitur edhe i friksuar. Dhe rastësisht e takon Ebu Bekrin radiallahu anhu. Dhe Ebu Bekri thot, i sheh shenjat e mërzisë në fytyrën e tij, thot, çka ka ndodhur? O Handhala. Thot, o Ebu Bekr, Handhala u bë munafik. Handhala u bë hipokrit. Subhanallah. Hipokrit me konë shumë rrezik. Hipokritët në fund të xhehenemit janë, ka thënë Allahu azza wa jalla. Handhala, besimtar i mirë, po del prej shtëpisë vet, i mërzitur, i friksuar, thot, o Ebu Bekr, Handhala, që ky njeri para teja u bë munafik. Ebu Bekri thot, apo të më tregosh, o Handhala, çka ka ndodhur? Thot, o Ebu Bekr, kur po jemi me pejgamberin alayhis salatu wasalam, po na ngritet imanin në kup. Po e përjetojmë imanin si kurse me e pa xhennetin edhe xhehenemin. Po kënaqemi. Mirë, po sa po kthehemi në shtëpitë tona me gratë, me fëmijë, me çështjet e dynjas, po e harrojmë këtë. Nuk po jemi me të njëjtin nivel. Pra njëherë po jemi me iman të lartë dhe njëherë shumë dobët. Ebu Bekr radiallahu anhu thot, wallahi edhe unë këtë e kam. Kur jam me pejgamberin jam ashtu si po thot ti. Kur shkoj në shtëpinë me antarët e familjes, do psohen. E ja të shkojmë te pejgamberi alayhis salatu wasalam dhe t'i tregojmë se çka po ndodh me neve. Shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i thonë, ja Rasulullah, kështu. Kur po jemi me ty, imani në maksimum, si kur me e pa xhennetin, shpërblimet e Allahut, edhe në dëshkimin xhehenemin e Allahut azza wa jalla. Ndërsa kur po kthehemi në shtëpitë tona, po do psohen. Pejgamberi alayhis salatu wasalam thot, sikur të kishit qenë çdo herë me iman të lartë, ashtu sikur që jeni tek unë, do t'i shihnit me laçet në rrugë. Do t'ju kishin përshëndetur me lekët e Allahut rrugës. Po mos u shqetësoni. Sa'a wa sa'a. Një kohë kështu, një kohë kështu. Pra nuk mundesh me marrë çdo herë imanin në maksimum. Vullnetin, dëshirën për të bërë mirë çdo herë në maksimum. Po një herë kështu, një herë kështu. Mos të bie në nvinë e kuqe. Pra kështu kanë qenë sahabët e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ne jemi ndjekësit e tyre. Allahu azza wa jalla mundsof të ecim rrugën e tyre dhe ta kemi dërt imanin në zemrat tona. Elusim Allahu azza wa jalla na jep sinqeritet në fjalë dhe në vepra. Elusim Allahu xhalla xhelalu na bëj për atyre që shijojnë ambërsinë e imanit, na ngush zemrat me dashurinë për të, me dashurinë ndaj të dërguarit të tij, në veprat e mira, në fenë e Allahu xhalla xhelaluhu. Allahu mos na largof nga rruga e drejtë, apo të smauna wa astaghfirullah.